Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Sot në emisionin tim Argument kam ftuar kolonel Dritan Demiraj, një analist i problemeve të terrorizmit, pedagog në UFM për problemet e terrorizmit, për diskutuar pikërisht për sfidat që përballet koha sot, me sfidat që përballet bota sot, me sfidat që përballet Amerika, por edhe Shqipëria në kuadër të luftës ndërkombëtare kundër terrorizmit islamik. Zoti Dritan, mirëseardhë. Mirësugjeta, ju faleminderit për ftesën. Natyrisht ju keni qenë dhe keni prekur me duar të uetë, pasi keni qenë në fushën e betejës në Afganistan dhe në Irak, dhe e njihni holësisht, jeni autorit disa librave. Shtetet e Bashkuara shpeshherë thonë që kanë goditur objektiva, kanë vrarë me aeroplanët e drejtuar pa pilot edhe drejtues të Al-Kaedës apo ISIS-it. Megjithatë, edhe pse forca ushtarake në Irak dhe në Siri e ISIS-it duket sikur po zvoglohet, ISIS-i po vepron në Evropë. Më lejoni të theksoj që kemi sfundmi 5 sulme të fuqishme plus 2. 5 të fuqishme dhe 2 të vogla. Së pari, më i fuqishmi ishte goditja në Francë, kemi goditje në Amerikë, San Bernardino, Kalifornia, 2, kemi Ankaran, Stambolin, dhe së fundmi kemi Bruxellin. Por jo vetëm, kemi vendosin e bombës në avionin rusë, Shalmershik, i cili u bo dhe sebepi i futjes së trupave ruse, pasi rusi kishte kohë që ishte bërgati për të futë, thjesht kërkonte një, ai nuk është sebep, sa është i mirë fillt. Akt terrorist, sulmi disa herë i ambasadës ruse në Damask, nga ushtria e lirë siriane, opozita siriane, në ndretimin e generalit Mohamed Bashir, gjë e cila ndikoi në futjen e Rusisë në konflikt. Në të njëjtën kohë, së fundmi, kemi një avancim ose një intensifikim sulmeve amerikane për goditjen e objektivave me profil të lartë ose drejtuesve kryesor të Irakut. Dhe konkretisht, para 3 javëve kemi vrasjen e Sistanit, komandantit ose ministrit të mbrojtjes ISIS-it, kemi vrasjen e ministrit të financës para 2 javëve, kemi para 10 ditëve goditjen nga grupi i tretë i sillsave i një komandantit shumë të lartë të zonës luftës në Siri, dhe para 5 ditëve që e deklaroi edhe vetë presidenti Obama, një shtesë, një rritje të elitës së forcave speciale me 200 trupa, të cilët 5 ditë përpara realizuan një operacion tjetër special, duke bërë zgjësimin e dy komandantëve dhe një grupi tjetër që i shoqëronte me helikopter. Pra kemi një intensifikim të luftës. Në të njëjtën kohë, e gjithë ky presion, presioni nga goditjet e Rusisë, presioni nga goditjet e koalicionit që drejtohet nga Amerika, plus shtetet arabe, Jordania, Arabia Saudite, shtetet e Gulfit dhe Turqia, kanë sjell një vendimarrje të re në strukturën drejtuese të shtetit islamik, ku vetë Bagdadi ka ozuar që të goditet në atje ku i dhe më shumë, pra të goditen qëndrat e perëndimit. Dhe nuk është e rastishme që zgjidhet Parisi, pasi Parisi simbolizon kryeqytetin e botës, dhe Brukseli, i cili simbolizon vendin ku është NATO-ja, selia NATO-s, vendi ku është selia e Bashkimit Evropian. Në një kohë që të ndikoj sa do pak në ulljen e goditjes apo në ulljen e moralit të forcave të koalicionit, por edhe në rritjen e frikës së qytetarëve, të cilët për hir të vërtetës historia ka treguar që kur presioni rritet brenda shteteve, vendimarrja e lartë strategjike apo politike e vendit detyrohet të heqë trupat. Kjo ka ndodhur në luftën e Irakut, kjo ka ndodhur me Spanjën, ka ndodhur në konfliktin Rusi-Bashkim Sovjetik-Afganistan dhe në konfliktin e Vietnamit. Ne bëjmë një analizë, unë personalisht jam
shumë i updateuar me ngjarjet e përditshme dhe për këtë qëllim kam bërë edhe një nga po jam drejt përfundimit një libër që mundet të jetë ndonjë të ketë të jetë bënë një punim tjetër në Amerikë, por në Europë nuk është bërë asnjë. Një libër që të shpjegoj me detaje taktikat e militantëve islamik, si ata luftojnë kundra nesh. Do më thënë të mikro taktikat apo taktikat në dimension global? Ja, jo taktikat në dimension strategjik. Strategjik, ja. Në dimension kryesisht taktik. Okay. Edhe operacional. Si veprojnë, si ka vepru Al-Qaeda, si vazhdojnë të veproj. Si ka vepru ISIS, si vazhdojnë të luftoj. Si vepron Hezbollah, Boko Harami, Al-Shabahu, Palestinezët, Qeqenët, më kuptonë, të gjithë spektrumi. Në rasin e shtetë islamik, më leoni të theksoj që shtetë islamik, për t'i këthy pytjen, për, më falë përgjigje pytjes tuaj, është e vërtet që aji vepronte në një teritor afërsisht sa Franca, tani është zvoglu teritori, pasi është i marë pardjesh marë Palmira. Palmira. Është marë qytetit i Kritit. Ka një presion... Për Mosulin. Po luftohet për Mosulin, është marë Ramadi, që ka qenë një nga qendat kryesore të qytetit islamik. Janë marë disa zona. Nga njëra anë, ka presion. Po sulmohet nga opozita, ose turko-arabët, nga Veriu, nga pjesa tjetër, ushtria e lirë siriane, pjesa tjetër, ushtria Bashar al-Asadit, ushtria irakene, shumë të sukseshme kanë qenë sulmet amerikane, por dhe sulmet ruse. Rusme, tje zakonshme, shumë të sukseshme. Pasi rusët, por jo vetëm, kemi ndërhyrjen me rreth 2.000-2.500 trupat të rojeve revolucionare në Irak, në mështetet qeverisë Irakut, por dhe 1.500 forca të Hezbollahut, të Al-Kutsave dhe rojeve revolucionare po në Siri. Dhe jo më larkë se para 3 ditë dhe 4 ditë... Hezbollahut Sirian apo të Hezbollahut Libanes? Hezbollahut është Libanes. Por Libani lidhe, dhe qeveria Bashar al-Asadit edhe qeveria e Ruhanit, e president Ruhanit të Iranit, ka një agent. Së bashku me agendën ruse dhe kineze. Është nëse jeni ndjeni për Shanghai Cooperation 5+1 që janë Rusia, Kina, është Siria, është Irani dhe plus Hezbollahun. Natyrisht interesat amerikane, interesat kineze kanë ndihmuar Iranin për shembull, po indirekt ndihmohet edhe Siria. Si e shpjegoni përfshirjen në ruse? Rusët madje deklaruan se do largoheshin nga Siria, kurse fluturimet në mbështetje të ushtrisë të Asadit dhe sulmet mbi Palmira tregojnë kundërt. Rusia ka zhvilluar një konflikt që nga data 30 shtator 2015, mas sulmit ambasadës, ministri i jashtëm Lavrov deklaroi ne futemi me trupa në Siri. Rusia prej kohësh ka zhvillu një plan modernizimi shumë të fuqishëm për rreth 15 vitet e fundit dhe nuk është ndjerë fare. Në fakt, presidenti Putin ka qenë shumë aktiv. Ka qenë një nga personalitetet më kryesore në aspektin e vendimarrjes politike, që ka ndikuar në disa vendime të Kombeve të Bashkuara. Një nga cilët është ulja në tryezë e Amerikës me Iranin. Një tjetër është vetoja për të mos leju Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 2011-2012 për të godit Bashar al-Asadin, për të largu nga pushteti. E kështu me radhë. Në këtë kontekst, në rast se do kthehemi tek 30 shtatori i 2015, Rusia ka bazën e Kameinin edhe bazën e Latakes, ka dy baza, dy aerore dhe një detare, prej kosh në përëndim të Siris. Gjë të cilën e ka pas për të pas e ka mbajt për të shtuar prezencën e saj dhe për të monitoruar detin mes dhe. Me shumë dinakri dhe për hirs vërtetës me profesionalizëm, sollën dy skuadrile tjera, Su-24 dhe
në mënyrë të vazhdueshme, duke shkel hapësirën ajrore të Turqisë dhe të NATO-s, të Turqisë në këtë pjesë, por të NATO-s në pjesën e Baltikut. Dhe shkelin e territorit të NATO-s në ngushticën midis Anglisë, Norvegjisë, Suedisë, Verifa. Në mënyrë të vazhdueshme në pjesën veriore, solli reagimin e 24 nëntorit të forcave ajrore turke, mbasi presidenti Erdogan kishte paralajmëruar mas lunë me Turqin dhe erdhoi. Në këtë kohë, Putini solli përforcoi mbrojtjen kundërore. Deri në atë kohë, avionët Su-24 nuk kishin raketa kundërore për luftë air-air, kishin vetëm për luftë air-tok. Dhe solli në teatrin operacional disa tre skuadrone me avionët më të avancuar. Deri tek Su-50, që është në teknologjinë e aviacionit, është avion i gjeneratës 4 dhe mendohet jetë i barabart me F-22-shin apo me F-35-ën. Dhe rezultatet ishin të dukshme që në bombardimet e para. Përsa i përket rezultateve ishin të dukshme, por ama për ne që i bëjmë analiza, kush po goditet, nuk u godit më shumë shteti islamik, se sa u godit më shumë interesat turke dhe ushtria e lirë siriane. Pra gjithë problemi ishte për t'i dhënë. Në të njëjtën kohë të dislokuan edhe 500 trupa speciale, spesnas, dhe për herë të parë, mas shumë vitesh, mas disa dekadash, në bazën ajrore, në bazën ajrore ruse, u erdhën, u mundësua dhe pranimi ose lejimi i dy skuadroneve iraniane, të cilat filluan të bëjnë operacione zbulimi dhe goditje në mbështetjet e ushtrisë Bashar al-Asadit. Ardhja e raketave S-300 dhe S-400, biles fundmi kanë sjellë edhe S-500 për të testuar, që mahet një nga sistemet më të mira të luftës kundërore, prishi balancat e luftës. Pasi rrezikon së tepërmi fluturimin e avionëve të NATO-s në pjesën jugore të Turqisë, pasi Turqia është kufiri jugor i NATO-s, por jo vetëm, duke kërsnuar, rritur në ndjeshëm kërsnimin ndaj aviacionit izraelit, i cili në pjesën e lartësisë Golanit, pjesën veriore e tij, ka realizuar disa operacione të suksesshme në sulmin kundër Hezbollah dhe rojeve revolucionare, apo dhe të ushtrisë së Bashar al-Asadit, duke vrarë bile dhe komandantin më të madh të Hezbollahut, Imam Mogdije, para 5 muajve. Në këtë kontekst, rreziku është rrit, pasi kjo është zonë që kontrollohet nga ushtria e lirë siriane që financohet dhe ndihmohet drejt për drejt nga shteti i Izraelit. Duke bërë të mundur që në zonën e Kusairit, forcat libaneze e të Hezbollahut, forcat Quds iraniane, së bashku me ushtrinë e Bashar al-Asadit, brigadën e 81 të afrohen shumë afër kufirit të Izraelit. Zotë Ditan, po e ndërpresim këtu për një pauzë publicitare, po vazhdojmë me pjesën tjetër të emisionit për të trajtuar më tepër problemin e terrorizmit në vendet evropiane dhe këtu në Shtetet e Bashkuara.